Por të thënë atë të vërtetën, unë nuk më pëlqie në dhe pas ndeshës të intervistat e trajnerit Partizanit, po ashtu edhe medjave, sepse më te për fokusohen se pse Partizani luajt i ka qdo, askun nuk e pas se duke thënë se si sot Kuksi luajt i, apo mori me sfushën për si për dhe si ndërtojnë aksionet, edhe më vjen pak keq kjo sepse normalisht ishte një ndeshje mjaft e mirë, kishte epizode, momenteve të ndryshme. Në pjesën e parë ishim ne ata të cilët më tepër po kërkonim golin, ndërsa në pjesën e ditë ndryshoi rrjedha e lojës, duke pasur se Partizani filloi të bëjë më tepër pressing lart dhe na detyroi ne që të luajmë me topa të gjatë. Dhe kjo ishte ajo të cilën në pjesën e ditë ne nuk po ndeshim në lojën tonë.